edhe janë pozicionuar gjithë këtë ekip. E kemi mbledhur municionin, ta ka qenë e komorunet të automatikut. Pak kohë pas përfundimit të një prej betejave më të lavdeshme të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Isen Berisha porrofen atë që ndodhi. 24 vjet pas, ai flet edhe me më shumë krenari. Ish komandant i brigadës 138 Agim Ramadani tregon se mes prillit dhe qershorit 1999 por jetoi shumë ditë lavdije. Ndërto, a i kujton 11 prillin, kur UÇK-ja mori nën kontrol kazermën e ish Jugoslavis. Një oficer i Shqipërisë më dha flamurin kombëtar, do të thonë kazermës postës kufitare të Shqipërisë në Padesh, tha ju duhet për në kazermën e Jugoslavisë që po e merrshim na tani. Dhe unë kisha atë flamur më pas në disa luftëtar, Besnik Jasiç që është dëshmor dhe Blerim Cufa e mbajnë mend, ka qenë koordinator për artileri, dhe than po e ngrisim flamurin. E ngritim flamurin dhe Agim Ramadani më tha, komandon, kam pas zërin më të fuqishëm për komandim, tha komandon Shqip për herë të parë në kazervat e Jugoslavisë, në duar të UÇK-s. Mirë po, në këta 3 muaj, Berisha a thotë se me bashkë luftëtar, përjetuan edhe momente të rënda. Sali Çeku kishte marrë komandën në rast koshars, në drejtimin në rast koshars, sepse via frontit ka qenë me gjerë, dhe pas ditën, dikun ka ora 3-4, edhe veterani mik nga komunikimi. Dhe një ditë s'kam arrit me shku fare, se ka qenë luftimet më dhaja, tendenca për me marrë trupin e Salit, dhe mas 2 dite kam shku në komandë, kur kam shku i kam gjithë vetëm Rustemin dhe Antonin. Kjo ka qenë një moment shumë prekës, shumë dëshpruks, se brenda 2 dite kam marrë vesh që kam gjithë 2 kolos më dhaj, 2 njerës më dhaj. Për luftimet e ashpra me forcat serbe, tregon edhe Safet Guri. Gjatë natës, tenka të serbe u afrun, dikun 3 tenka, si mas zingjirve që i nishum na, u afrun shumë afrë këtu rejkës erdhen, edhe gjuqin pozicionet tona, ta marrë gëmenja, une mendoj sa që të dhe mirë kërkus gjallë, sa shumë gjujten. Mirë po nuk patën sukses natën, më në gjesta një forcat tona i kanë sulmu dhe i kanë dëbu dhe kur, ma tenkat e servisës kanë mujtë marrë këtë. Në nderim të 114 dëshmorëve të rënë, në koshare, janë gritur këto shtylla.